Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka intensifikuar kontrollet tek pikat e prodhimit dhe tregtimit akulloreve. Përveç zbatimit të planit vjetor të kontrollit, tashmë nga Drejtoria e Përgjithshme AKU-s ka mbërritur një urdhër për shtimin e frekuencës së kontrolleve tek këto subjekte dhe do të jenë në monitorim çdo muaj për zbatimin e kushteve të duhura, higjieno-sanitare dhe parametrave të duhur për prodhimin e akullores. Drejtoria Adhan Papadhami bën me dije se tek këto subjekte përveç kontrolleve, po u shpërndahet edhe një broshurë e cila shpjegon me detaje mënyrën e trajtimit dhe shërbimit të sigurt të akullores, ndërkohë që theksohet se mos aplikimi i praktikave të duhura nga punonjësit që merren me ushqimin mund të sjellë prodhim të akulloreve të pasigurta për konsum, e cila mund të çojë në helmim nga ushqimi. Nga problematikat që kanë ndodhur në ditët e fundit tek prodhimi dhe tregëtimi i akulloreve, kemi një urdhër nga Drejtoria e Përgjithshme e AKU-s për intensifikimin rritjen e frekuencave të monitorimit të këtyre subjekteve. Struktura jon është vazhdimisht në teren me monitorime të intensifikuara, të përshpejtuara për marrjen e mostrave, të cilat këto mostra analizohen në laboratorin ton në Korç, për të evidentuar në qoftë se kushtet higjieno-sanitare të këtyre subjekteve janë konform legjislacionit të fuqi. Në qarkun e Korçës janë rreth 10 subjekte që prodhojnë dhe përpunojnë akullore. Këto janë në monitorimin e vazhdueshëm, siç e u përmenda edhe më lart, duke qenë se sezoni turistik, jemi pranë sezonit turistik, ka një monitorim të vazhdueshëm nga ana jon me marrjen e mostrave dhe me monitorimin e aktivitetit, lënda e parë dhe të gjitha kushtet higjieno-sanitare. Ndërkohë dua të veçoj dhe një fletpalosje, një broshur që është prodhuar nga projekti të konsumojmë ushqime të sigurta dhe AKU dhe nga Komuniteti Europian, një broshur e cila është përndarë në për supermarkete dhe në për këto subjekte që prodhojnë akullore për mënyrën dhe për procedurat që duhet të ndjekin që nga administratori deri në punojësit mbi zbatimin e të gjitha kushteve higjieno-sanitare, marrjen e lëndës së parë, ruajtjen, prodhimin dhe tregëtimin tek konsumatori përfundimtar. Papadhami shton se ndaj subjekteve tek të cilat do të hasen shkelje do të merren masa administrative me gjopë, të cilat nisin nga 300.000 lekë. Ditët e fundit nga monitorimet që kemi kryer në qytetin e Pogradecit, kanë dalë dy subjekte prodhues akullore me produkt të ngarkuar. Është marrë produkti, është analizuar në laborator, ka dalë ngarkuar, është konfiskuar produkti dhe ndaj subjekteve është marrë masa administrative gjopë.